Edhe 5 minuta fillon orari i zhenjes jashtëzakonshëm. Mo po shkriste dia. Na vend mitralozin te balkoni atje. Që jam sa me vun bojmë. Se gjuin prena a ju në nuk lodhna. Duhet me nërru pozicion se nërrujt situatat për dit. Duhet pas me në kuptu armiku. Së cili animik, më recen se pa më të shëmën, ku ashtë kjo animik. A i frasin në shumë kom, i më dhuj vogël, e së pëdina me i kuptu drejtimin. Arken me bom, bako kam. Arken me bom, mos më një të mon shat keqen se... Arken do. Se në janë bo shumë, se nuk e di. Ku i kam lanë, më recen. Jo më i më raft pikës qenë. Shifku jo! Një minut! Një minut, të një mos një visë! Një minut! Në poskëm, të shqyësore që bëjë logorimi bomba si oso kuka! Ishi! Të një mërë, dy bomba më ngut! Aja shume motës tonë për datë një? O, pa ime! Një minut! Të qoj në vend më recen! Voje ka shku mirë voje! Mirë, mirë ka! Voje dhe shqyt me mirë! Mirë ka shku! Të shëgon vetë, prak festash! Ata qaj 2150 këgës. Hajt, për se bojnë kë popull për rejtë. Asi nuk ja pali vedi desi të vdesmejtë. Qa mërëcen? Si me nuk e morë me një mërtaj të ravicët? Aman, mërëcen. Pa kishim fitu ma shumë që me grosh kuse. Po ku donë me elonë, mërëcen? Gjithë kë municion shpi, mërë aman. Asi. Tene, adin gjo. Kojo adere a shpis me? Adin se sonë të jam eroje në rrugitës. Rojen lëgje? Dë dhe në gotër. Po kush kështo? Jena një kërë pensionista, shtëpor. O, po ty të dosh ka me vesh atë që pajthoj në antiplume. Antiplumina? He? Po veshë maj? Po mi pa adon me vesh, të shpasam, a ku të bish me fjetë? Si tush, pa laj po veshë. Po mi në regjë, pra. Dherë, pas haberet, pas haberet, pas haberet, pas haberet, pas haberet. Kushan dherë? Romi jam mirë. Zagru jetë. Olloj zonin, olloj zonin. Ut me i remi, a kja gjithë mbol me nga trezu. Ja, ti! Ate me i me i remi se më të reme. A, kanë vro? Kje me i kanë vro? Ja, me i pa jam e ruje, pa më shaj thash pak. Për i të zëtë, po që ashtë aja fjallë? Urna me i remi, pëse ke ardhë? Ko pa, ko. Po ashtë zote nga ke besonë. Ha, me në. Më lel një i fije djali të. Dhe të ka ba djali ju? Benit? O si me i zoja fife, pa pak më bani vjeta. Pamja sa i majtahiri dy bri, e si mjet jam e rëzotin më në të kresh, e shka në halë ti të rëllë në plena. Se më i gru, ti të rëllë në mësoj jenë në njëherë. Mene me, në duke pak si dënë zhuan. Pa, zëtë nisen, pa e 70 vjeqe kusurë, pa një e ashtë tja sa ti më në zëtë nisen, shpi, plena, plena, shpi. A mene mërë zëtë qëfar burë shka në halë. Se me i vjene mangosh për i copë të rritër që ti paska halë djallin, me i me. Se pasë? Se poshë vetë me i mene me pa shpet, pa prokurori, pa gjukat, pa shpet. Oh, ti thushë që e ka njoftë, me i me i reme. Se beni, bol me e papo me mos në kohë, e kishte bo me bo 100 sekundë. Qanë me i ta muha bete, ka ju në vend që të më kërkoni të falun me i zoja fife. Kërkemi. Ose pak spakut, me zët nipëtën me mi dha një 2 kile milo. Kështë ku për te, dashka me i ba dhe petla të hirin. Ne me zi për adel me hangër, një ka shatë buke djaftë ka shka valë me i me i reme. Kësa ka shku ki djaftë? Se, sa të të mile fuqia, një shumë mirë me i reme, dërme marë, pa fuqia dërme. Ma si në gjuna me re zët nipëtën për të farë fuqiash, po në zia pa kam pare me blej gjusë kiliet me zët. Sa? 100 gram. Fife! Më shëj se me për dronë të. Shëj se, për me lyb vjen gjithë monë kja dreq. Orna. Orna. Faleminejt shumë. Edhe, më falni se për jo thamë. Orna. Ka shtu të badhik lënga i fije benit. Hajtë të shme. Se për shpirë të tahirit e boni tonë lëgjen me zemë. Po kur zdi tahirit me? Për kërë tahirit. Hajtë vajtë. Gjuj për festa, gjuj për meshje, gjuj për Brazilin, për Gjermanin, për Amerikanin. U zdi me ke dreqin, ashtë më rezotin. Ma i ti duj shëshirë që u eliminu zalla për karej. Që kjëti mejre? Djali jonë ashtë Al Capone. Tri herë ka ikë prej burgut pa gjyqë. Të rute. Hajtë. Hajtë të përse se ko pako. Upa, një Trekistësh flekë. Hajtë. Po artistësh me zëtë një se një grësh dramë të djafit. Po ti më stu një grësh dramë të mëj mejreme, se ban një të psi pa t'i gjone me djafit. Zëllë!
Hajde mari bu kriza. Hajde mari djali nën. Hajde. Hajde mari zemre. Se se djathin e heshtë në filo, ku mi më lëmë. Po si ma kaluve poshnë. Jena knojshë. Poshnë njënin, vojnë njënin. Ku maj njënin? Në shkote. Poshnë njënin. Pa he maj njënin ka njënin. Kjo maj njënin, njënin. Spin pa he? Kam shku me ja gjithë në t'i botin. Po dhumë ja. Kina hongë e kina fi në diskoteke. Në diskoteke, më shlema, shlema. Mase mu hongë e piva, këmë thëtë kamarieri, zëtë mu. E shëtë, e thëmë, ku i su zëtë një me vizin e rëmë? Ti zëtë një, majna, jetë a më në të fërë. Këmë thëtë në ty thashtë. Më në të zëtë një? Pa? Pa, jo, du, që dëni thashtë? Du tha paret. Ti thashtë dënë paret? E unë nënë të jetë që unë më jam atë. Ne bravo be. E që... E që fe ti? E ku gjudi sa mërë këti? Të mërë të keqen. Jo shte në nëmë, ma e nënë. Pa? Shputi. Mirja ke. Pa, shputurin ka të në vërtetë. Mirja ke, ba të pa. Gjëmë në të vazhë. Që e më... Gjëri ku të rakiz dhjale. Gjëri ku të rakiz dhjale që. Një gjotë të rakiz. Jo më bako, kam ka të pitë e dhesh më bërë. Se ba bësh. Gjëve tri bomba. Për meze. Se i shkojnë mërë, ja vështi. Se gërgasit, gërget, po, gërget. Se të mënë bumba herë. Shëmë mire, përmë. Këtë i herë me ta. Që ka posa i tahiri me te? E bëni, bëni vënion. Që ka posa i tahiri idioti me ty, se ardhaja me i remja, ja idiotja. Që ma përmanë, moj bërë, a shumë shumë. Jo, majnon janë spital, majnon, pa që ka. Ta fa në zdekun kretë. U di, majnon. Kujten idioti majnon, se ka privatizu tanë kazante pjena. A tërë se s'ka për djali. A shumë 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 Sonë të nuk delë më prej shpijet, e? Ja, shumë e delë të mërë. Shumë e delë të mërë. A, shumë dhe? E doti mërë? E doti mërë? I kongë. Ne përnu i kongë popullore me dashni. Kongë popullore, nënë. Pa mërë njënë kulojtë më karunë, është të shkam dojde. Po shka jemë a vite shpe. I kongë popullore? Popullore, nënë. Me dashni. Një dashnure e ka pas, e të shko një pesa gjasht. E i shala pështën e në rasht. E në skena dalur jasht. Hajde moj dashni. Pa ti s'mon të rri. Pa ti më shkoj rrimi. Kam tjetër. Muzikë shlet. Muzikë shlet, nëna? Pa. Prit për muzikë shlet se pa marrë kitarën. Hajde babush, se ke vesh për muzikë. A e përni mi? Mi, ashtë. I rritun ashtë të burgu i vjetë, pa t'i për natë me shokun rrat, pa pas aty dhe një bop pjetër, por ashtë një herë se ka pas shara. U lukdo, eshte me t'mu mua dhe njëse mama. Kome shëtë njëmonë, ba mëjë? Ja, e me t'mu i kam. Nuk një kam përse ose për që si të në fi? Ose në për hajtë është ma unë i gjetë a dy, hajtë edhe të një. I kam, me luftë. Për që luftë e të marë, për fundirë me luftë. A ti a ke kënë malë, am ke thonë që kam kënë malë. A ti kam kënë të malë i robit. Një të përkëma. Pushket për kërcasin, bombat për pëlcasin, të fami të rëllosa, më i rahin për pëshin. Katërojnë vetura, hilën e e tjoka, e të meri vërdojnë me kuri. Ja, kjetë po shërë sotë, kjetë. E, më kjetë ahëllin shtrakë, e? Tomi? Shamje? Kja kongë pas ka kejnë dërmën, me? E, këta kongë? Me këta kongë, me kanë vu me fjetë, 15 vjetë.